Përshëndetje fëmijë të dashur, ja ku takuam përsëri. Sot do të mësojmë diçka të re në lëndën gjuamtare. Njësia mësimore është Lexim dhe analizë gjuha shqipe. Faqe 100. Jemi tek abetarja. I hapni fëmijë të dashur li abetarët e juaja. Shikoni, nuk i kemi shkronjat më. Tash më kemi gjej diçka të re. Vështrone mirë me vëmendje dhe me kujdes. Çka kemi këtu? E kemi një vjersh. A jeni të gatshëm ta lexoni vjershën? Hajde provojmë së bashku. Gjuha jon, sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjerë, sa e lehtë, sa e dlirë, sa e bukur, sa e vlerë. Autori kësaj vjersh është Naim Frashëri. E lexuam së bashku një herë? Ju do ta lexoni edhe disa herë në shtëpi, që ta përvetësoni mirë e mirë leximin. Detyra jonë është që të bëjmë analizën e kësaj vjershe, analizën e bëjmë përmes pyetjeve. Cilat pyetje janë ato që do të përgjigjemi së bashku? Pyetje rreth vjershës. Për çfarë po flitet në këtë vjersh? Për gjuhën tonë, fëmijë të dashur. Me cilat fjalë të bukura e përshkroi poeti gjuhën? Sa e ëmbël, sa e bukur, sa e lehtë. Pyetja radhës. Çfarë mendoni? Cila është porosia e kësaj vjershe? Porosia e kësaj vjershe është që ta duam, ta ruajmë dhe ta çmojmë gjuhën tonë. Përveç kësaj vjershe, aty e kemi edhe një tjetër. Te kjo vjersh, a i numrojmë rreshtat? Sa reshta ka kjo vjersh? 1, 2, 3, 4 reshta. A e lexojmë kush e ka shkru? Gjergj Fishta. Hajde fëmijë të dashur së bashku, e lexojmë vjershën nga dalë. Hajde filloni. Por si vala e bregut detit, por si gjamër fes shqetare, por si ushtima e një tërmeti, njashtu është gjuha jonë shqiptare. Besoj që e lexuat, shpresoj se nuk patët vështërsi gjatë leximit. Po fëmijë të dashur, a mund të analizojmë mendimin e pyetjeve dhe këtë vjersh? Hajde provojmë së bashku. Në fillim do të gjejmë se çfarë i lidh këto dy vjersha, çfarë kanë të përbashkët. Në të dy vjershat janë shkruar për gjuhën shqipe. Porosia e të dy vjershave është se gjuhën tonë duhet ta duam, ta ruajmë dhe ta çmojmë. Po ashtu, mos harroni fëmijë të dashur, duhet ta flasim dhe ta shkruajmë bukur. Fëmijë të dashur, tani do të kalojmë tek vjersha tjetër. Edhe ju e keni aty në tek abetarët e juaja. E analizojmë së bashku edhe këtë vjersh. I lexojmë dy rreshtat e parë. Abetare, abetare, sill ma diellin në dritare. A nuk i that vet ju abetares, sill ma diellin në dritare? Unë e di që edhe u asolli diellin,
sepse tash i mund të shkruani dhe të lexoni të pavarur. Pa ndihmën askujt. Kalojmë tek dy rreshtat të tjerë. Lehtë, lehtë, bukur, bukur, dora ime sa e lumtur. A ishte dora juaj e lumtur gjatë punës në abetare? Sigurisht që po, të gjithë keni qenë të lumtur gjatë punës me abetaren. Hap një faqe, kthe një flet, në përshkronja bota vetë. A e gjetët botën gjatë punës në abetare? Po, fëmi të dashur, aty keni gjetë botën, keni mësu gjëra të reja, dhe në vazhdim si gjatë gjithjetës, do të mësoni gjëra të reja, po abetarja është ajo që u hapi dritaren e para. Rjedhë në fjalë, plot kumbim, gjuhë e lashte vendit tim. Se bashku me prindë, krijoni një pyetje rreth këtyre dy vargjeve të fundit dhe përgjigjuni atyre. Fëmijë të dashur, pasurojmë fjalorin. Ne gjatë leximit kemi gjetë fjalë të reja, edhe ato janë në gjuhën shqipe, mirë po nuk i keni ditur me herët, tani do t'i mësojmë. Cilën fjalë kemi gjetë? Bota vetë. Që do të thotë, tër bota duket si kur sheh gjithë qka. Kumbim, tingullim e zgjatur apo zëj fort. Gjama, erfes, zhjetare, zhurma e rufes. Erdhëm në fund, fëmijë të dashur, detyra të shtëpisë janë këto. Në fletoret tuaja, me shkronja dore, shkruani vjershën, gjuha jonë, ushtroni leximin. Mësoni e këngën e abetares. Fëmijë të dashur, miru pafshim.